Unë në fakt kam lënë pas një fundjavë që për të qenë sinqert ishte goxha impenjative dhe po themi goxha e bukur, të cilën unë kam shijuar shumë, kam qenë në prezantimin e eventit të bukurisë Miss Shqipëria 2020, një event që e kam shijuar edhe që ndër të tjera mbajta edhe një monolog. Besoj u duk interesante dhe i ndjerë dhe i sinqert për gjithë ata që na ndoqën. Në fund të këtij monologu thoja diçka të rëndësishme. Jeta vazhdon. Kështu do të ndodhë edhe me këtë program. Ky program do të vazhdojë deri në datën 31 korrik, ne do të kemi një larmishmëri të ftuar, ishte cilët do të vinë edhe do të rrëfejnë diçka që kanë dashamirësinë edhe dëshirën e bukur që të jenë pjesë e këtij programi. Ashtu sikurse do të vazhdojmë edhe të trajtojmë temat e aktualitetit, do të jemi me ato se çfarë ndodh në të përditshmen e të gjithë shqiptarëve nga ora 7 deri në orën 10 nga e hëna në të premte. Ndërsa pas do ta lëm këtë pjesë që me dashuri të madhe realizojmë bashkë edhe me një staf të jashtëzakonshëm të programit Ditë Re, që nga data 16 shtator ku personazhet kanë ardhur në këtë studio për çdo ditë, dhe tani fokusin do ta kalojmë pikërisht tek situata e aktualitetit. Do të jemi në një lidhje Skype kësaj here me Taulant Mukën, është epidemiolog dhe tani më do të thoja një mik i këtij programi. Taulant, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Përmes Skype-it. Po. Akoma nuk të lejohet të lëvizësh, Taulant? Faktikisht planifikova të vijë në Shqipëri edhe isha duke ardhur, por duke parë situatën kisha frikë se mos ngelesha aty edhe për shkak të punës, dhe shpresoj që të vijë së shpejti. Po nuk i lejohet shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, por për ne që kemi rezidencë na lejohet të thojmë. Mund të lëvizni. Aktualisht edhe njëherë në çfarë vendi je, në Belgjik? Unë jam në Zvicër, në Bern të Zvicrës. A, në Zvicër, po, e drejtë. Kënaqësi që takohemi përsëri së bashku, edhe pse për hirtë së vërtetës jemi takuar gjithmonë për tema që nuk janë fort të këndshme për të diskutuar, edhe pse janë të dobishme dhe të rëndësishme për të ardhur në fokus të publikut. Në një plan të përgjithshëm, si të duket situata e Shqipërisë, se besoj ti ke qenë në koherencë me lajmin edhe me atë se çfarë ndodh aktualisht me COVID-19 në vendin tonë? Në fakt, situata është kritike, ka qenë që në momentin e hapjes dhe është diçka që personalisht e kam planifikuar që të ndodhte kjo situatë sot. Në vendin tonë kemi një përqindje të lartë pozitivitetit të testeve dhe kjo nuk shoqërohet me masa lehtësuese ose mitikuese, sikur se i themi ne në epidemiologji, që të mundsonin pikërisht kontrollin e epidemiologjisë. Shikojmë një rritje të numrit të rasteve, pavarësisht numrit të ulët të testeve, shikojmë një rritje të numrit të shtrimeve dhe gjithashtu edhe të personave që patkeqësisht ndrojnë jetë. Unë besoj që qeveria në momentin që ne flasim duhet të kishte marrë masa shumë të rëndësishme, sikurse masa që lidhen me ndoshta administratën, pjesave mande të punojnë nga shtëpia, me spitalet, kanë më shumë kapacitete diagnostikuese dhe kontroluese përsa e përket prapjes i infekcionit. Pra ti mendojnë që nuk po bëhen teste mjaftushëm e këtë të dytën? Që sa po të? Po sigurisht, djem duket se kishim vetëm 38 teste dhe 84 persona. Paka shumë e satarisht, po. Po, është e pa mundur të mbash një vënd ose të kontrolosh epidemin në momenti që ne kemi hapje komunitare me kaq numër të vogël testesh. Sa me ndonë se do të ishin të duhurat për të kryer brënda 24 orve? Nuk mund të them për shkak sepse varet shumë nga mundësia, varet shumë nga situata, duhet në analizuar të dëmët. Jo, sa duhet të ishte, jo sa... Varet, sigurisht që ku ka përhapi komunitare, sa më të mdhaja është më, dhe më numëri testeve është më mirë është, edhe mbi 1.000 edhe 2.000 do ishte shumë mirë, në mënyrë që të kishim një kontrol sa më të mirë të rasteve. Po thash që numëri testeve për në vetë vete nuk është qëllim thjesht të bëjmë teste, është qëllim në funksion strategjisë që shteti ka zgjedhur, dhe në funksion të ndihmës gjurmimit të rasteve. Në rastin Shqipëri bëhet kaq numri ulët testesh, atëherë ne nuk arrim të diagnostikojmë në kohë personat të cilët mund të jenë dhe asimptomatik dhe përpasoj mund të qarkullojnë lirshëm dhe prapin infekcionin dhe nuk mund të bëjmë siç duhet gjurmimin e rasteve. Por në Shqipëri nuk është vetëm problemi testeve, në Shqipëri është gjithë situata duke filluar që nga epidemiologjia e deri te trajtimi i menaxhimit COVID. Mos ndoshta fillon situata që tek individi Taulant, mos ndoshta po tregohemi ne ndoshta pak të papërgjegjshëm. Po, shiko, përgjegjësia sigurisht që është sa individuale, kolektive edhe politike. Unë besoj që shqiptarët treguan që ishin përgjegjshëm
kur aderuan drejt një izolimi ekstrem që nuk u bën asnjë vend tjetër të Evropës. Dhe sigurisht kalimi nga një ekstrem në ekstremin tjetër sjell atë që ne shohim sot. Mos harrojmë këtu që ne kemi një politikë që vazhdon bën mitingje, bën takime pa respektuar as pak rregullat Covid, bën koncerte në mes Tiranës, kryetari i bashkisë Tiranës, vazhdojnë a henget në për klabet, në për diskotekat, në Tiranë dhe në Mbretë. Nuk majnë do të shqiptarët pra... në verë, more, na vlonë gjaku. Po jo, problemi është që kjo duhet bëhet e kontroluar, sigurisht që nuk mund bash një shtet i izoluar që qitë kohës, por kjo hapja duhet ishe shëqyruar me masat e sigurisë. Për shumë është e vërtet që në Zvicër ndodhin parti, është e vërtet që edhe po të shkosh në lumë, se ne këtu nuk kemi te, gjenë numër të lartë qytetarësh. Por kjo vjen për shkak sepse janë krijuar masat e sigurisë që garantojnë që një gjë e tillë të ndodhë. Dhe ka një rritje të numrit të kapaciteteve testuese dhe gjyrmuese që bën të mundur këputjen e zinxhirit të infeksionit në fazat e hershme. Kurse në këtë situatë ku në Shqipëri ne shohim një rritje të infeksionit në komunitet, për hapjet e infeksionit në spitale, për hapjet e infeksionit në administratë, çdo ditë gjojmë departamente ndryshme në administratë, në qytete ndryshme të mbyllen, kjo për shkak për hapjes e infeksionit, do thotë që situata është jashtë kontrollit dhe sa më shumë ne vonojmë në marrjen e masave, aq më e vështirë do bëhet në ditët në vazhdim për të kontrolluar situatën dhe aq më të rreta do jenë masat më vonë që do ndërmerren. Pra, kjo situash lënje e lirë që ne po përjetojmë sot, duket si një gëzim i momentit, po do vime pasoja shumë të rënda në qofse ne e shtymë në kohë. Doktoresh Çomo ka publikuar një video ku duke në pamjet të spitalit, ajo ka bërë dhe një thirje duke thënë se mbi 100 pacient luftojnë me vdekjen dhe është koha si thua ka dashur të sjell një lloj ndërgjegjësimi. Kjo ishte dhe arsyeja sepse unë të pyeta nëse problemi fillon tek individi edhe tek përgjegjësia e gjithë së cilit nga ne. Po, faktikisht, doktoresh Çomo, në qëse shikoje videon, bante një mask me valgull që nuk është e lejushme në ambjente spitalore. Pasi maskat me valgulla filtrojnë ajrin në një drejtim, pra nga jashtë brënda, dhe në qëse doktoresh Çomo është infektuar, nuk mbron të tjerët, pra mund të infektoj gjithë stafin dhe pacientet që mund mos jenë COVID tek infektivi. Pra, përgjësia fillimisht nga shteti, në qëse shteti bëngabime dhe thot që duhet mbani maska, po nga në tjetër nuk mbanë maskat e dura vetë, sigurisht që populli më pas kjo do reflektohet dhe në papërgjegjësi në popull. Nga në tjetër është nuk është etike besoj që të nxjerrin video duke krijuar tmerrin dhe besuar duke dhe përmes besimit që tmerri do sjellë ndërgjegjësim të transmetojnë video të tilla. Nuk më kujtohet domthonë edhe kohët e mbarshme kur ose edhe në Shqipëri që është kultura që prindi rreth fëmijën sepse mendon se duke errar do e mësoj. Ndërkohë që kohët do të kalojnë, duhet mësohemi me ndërgjegjësimin e popullatës, me shpjegimin e situatës, me rëndësinë që ka çdo individ dhe sigurisht me përgjegjësinë që shteti ka në kontrollimin edhe të bizneseve. Për shembull, unë me Ajsa kam dëgjuar nga familjarët e mi me përmes pamjeve në media. Nuk është se kur shkon në supermarket ke alkohol ose dezinfektant për duar, nuk është se kur shkon në supermarket në të gjitha bizneset lokalet, te banaku kanë xham, sikur se kanë këtu në Zvicër, apo ruhet distanca dhe njerëzit presin në radhë në rast se numri i personave brenda biznesit është më i madh se sa lejon rregullat për distancimin fizik. Ja, këto janë masa që shteti duhet të edukojë në radh parë bizneset, pasi ata duhet të jenë gjithashtu proaktiv. Dhe një tjetër problem që ndonë Shqipëri është centralizimi i pushtetit. Pra, nuk në këtë lojë, si kurse bën pjesë edhe individi, bën pjesë edhe bashkit, dhe këtu gjë që menaqohet nga ministria dhe një departament që është infektivi. Ndërkohë që në asnjë vend botës, infektivi nuk shërben si një pavion ku trajtojnë pacientët COVID. Pasi nuk kemi të bëjmë një smundje HIV-AIDS, po kemi të bëjmë një smundje multidisciplinore, që kërkon në radhë varë një qasje multidisciplinore në trajtim. Ndërkohë që në Shqipëri, shikojnë pacientët vend të trajtojnë tek infektivi që nuk kanë ekspertizën dhe shumë që 100% e personave që intubohen, fatkesish ndërojnë jetë. Dhe këtu do thotë që diçka ka gabim, se nuk do në pjesën tjetër në botës. Me qënë se të kam tëftuar për me Skype-it, po të shfrydzoj pak dhe po të pyes, sepse kryefjala ka qënë testi serologjik. Qëfar do të thotë ky lloj testimi?
Testi serologjik tregon nëse një person ka kaluar një infeksionin SARS-CoV-2 dhe tregon nëse janë formuar antitrupat që janë specifik për këtë infeksion. Faktikisht kam dëgjuar që do mund të gjeva lajmin që do bëhet edhe në klinikat private. Pikërisht për këtë duat flas, pra është diskutuar dhe është vendosur nga Ministria e Shëndetësisë bashkë edhe me kontrolin teknik përkatës që të lejohet të kryhet pra ky lloj testi edhe në klinikat private. E sheh këtë si diçka pozitive? Nuk për mendimin tim do më nështë diçka pozitive, pas pak me rëndësi në aspektin makro. Pra, jo është një dëshirë, një përshëmë që sam kam dëshirë, të shkoj testojmë, por kjo nuk është ndikon në menaxhimin e situatës COVID. Apo për shtetet, për shembull, si Malezi që kërkojnë një test që ty të hysh në kufirin, pra të kalosh kufirin, mund përdoret, por sigurisht që nuk ndikon në menaxhimin e situatës. Pra mund të jetë shëndetshme për bizneset, mund të jetë shëndetshme për individ të caktuar, po kurseci nuk ndihmon në menaxhimin makro të situatës. Dhe kjo duhet bërë qartë për publikun dhe nga ana tjetër për qeverinë. Unë besoj që sot më e rëndësishme është pikërisht testi PCR, që ka të bëjë me diagnostikimin akut të sëmundjes, pra nëse në momentin që ne flasim kjo apo nuk e SARS-CoV-2 dhe u promovua që të bëhet u krijua laboratori në QST, po ajo që i të vinte për të ardhur keq ishte që laboratori të shfrytëzoi për negativizimin e pacientëve, pra pacientët shtruar të infektivi do që ishin diagnostikuar me COVID do testoheshin nëse në moment të caktuar dalin negativ, pra janë shëruar. Ndërkohë që kjo praktik po hiqet sot në botë dhe negativizim konsiderohet kur nuk e më simptoma apo kur kanë kaluar 21 ditë, pra nuk e nevojë të bësh më test. Dhe në vend që ti përdorin këto kapacitete për të shikuar kush është pozitiv me qëllim identifikimin e personave dhe izolimin e tyre dhe trajtimin e hershëm në mënyrë që mos ndodhi si rastet që kemi dëgjuar që i kanë lënë në shtëpi dhe kanë ndruar jetë ndërkohë që janë transportuar në ambulancë dhe nuk ka protokolle se kur një person duhet shtruar dhe duhet marrë mjekimet përkatëse, duhet që këto kapacitete të zhvendosen në drejtimin e duhur dhe jo thjesht për propagandë. Frikë e madhe është nëse COVID-19 do të ketë një val të dytë. Ka qenë në fakt virologu gjerman i cili ka patur një impakt të madh për zgjidhjen e situatës në 2003-shin me SARS-in, ai që ka thënë se mund të ketë një val të dytë të COVID-19. Problemi është që mund të ketë 2 val, 3 val, 4 val, në varësi. Na, jo aq shumë. Jo, e kanë thënë. Se na mori lumi. E kanë fjallin që varet si menaxhon situatën. E drejt. Ideja është e tillë që COVID ose SARS-CoV-2 infeksioni nuk bëhet më problematik kur 60% e popullatës mendohet këtë kaluar infeksionin dhe supozohet që mos rinfektohemi sërish. Por ti në rast të mungesës si një vaksinë e trajtimi mund bësh që mund zgjedhësh këtë opsion, por kjo mund shtrihet në kohë dhe mund të shënohet me disa val ose mund të lësh të gjithë ti infektohen në një kohë, po kjo do vinde me pasoja shumë të mëdha për Shqipërinë. Dua të kujtoj këtu që personalisht 4 muaj parë kam parashikuar me tëndat e asaj kohe që rreth 18.000 persona mund ndronin jetë nëse 60% e shoqërisë do të infektohej. Të dhëna që u vërtetuar nga një studim tjetër në Lancet, duke treguar një numër më të lartë. Dhe nuk është problemi vetëm 18.000 persona, po do të shoqëroj me 70 të paktën 80.000 apo 100.000 të tjerë që do shtroheshin në spital, pra që fatmirësisht do shëroheshin. Dhe vinte dhe do vi me pasojat mëdhaja shëndetësore të mëvonshme, si kardiovaskulare, renale, e të tjerë. Pra, duhet kuptuar që situata duhet menaxhimi më i mirë sot është parandalimi. Dhe me qëllim që jeta ekonomike të jetë e sigurt në Shqipëri, mos kemi pasojat mëdhaja shëndetësore, ekonomike dhe sociale, ne duhet të investohemi sa më shumë që të kontrollojmë situatën, sepse praktikisht sot jemi të izoluar dhe ky izolim nuk do zgjasin 2 apo 4 javë, nëse vazhdohet kështu, po mund zgjasin me 1 apo 2 vite edhe më shumë. Lajmi qarkullon orë pasore ditë pas dite, një nga lajmet që ka qarkulluar ka qenë edhe fakti se ndoshta biznesmenja më suksesshme femër në Shqipëri, Vilmanushi, dyshohet që mund të jetë e infektuar me COVID-19 dhe për këtë arsye ajo është marrë nga spitali infektiv drejt Turqisë. Nuk e di nëse ke një informacion në lidhje me këtë gjë? Un kam par mediat dhe nuk do habitesh, në radhë parë i uroj shërim të shpejtë pavarësisht. E vërtet, për të gjithë ata që po kalojnë situatën. Për të gjithë ata nuk i uroj mas një çështje të keqe askund.
Po kjo të regon edhe njërë dështimin që vjen në shëndetësi. Po pse? Pra njërëzit nuk kanë besim. Unë mund të them që kam një dhe mje kolekt mi që familjarët e tyre janë të infektuar dhe i trajtojnë kushtet shtëpiake. Kjo përshkak të mos besimit tek mënyra se si trajtojnë pacientët në spitalin e infektivit. Ne nuk kemi edhe aparatura tjera si kurse është EMCO, e cila ndryshe nga respiratorët kanë treguar që kanë efikasitet më të lartë për trajtimin e pacientëve COVID në fazat avancuara. Kjo përshkak sepse këta pacientë vuajnë nga mungesa e oksigjenit të shpërndarë në inte dhe jo nga shkëmbimi i gazrave në pulmone që është edhe funksioni kryesor i respiratorit. Pra, në këtë aspekt, nuk duhet ta vitim, unë mund të jetë edhe biznesmen tjerë që janë trajtuar në spital privat në Shqipëri, për shkak sepse nuk kanë mundur të ikin jashtë vendit, dhe këto nuk bën publike. Po, në fakt lejo, të ikësh jashtë vendit? Jo, në qoftë se nuk ke rezidencë të një vendit bashkimit evropian, apo nuk ke një pashaport të vendit bashkimit evropian. Jo, për të kuruar, thënë. Edhe për të kuruar, nuk mund të largohesh, përveç se mund të shkosh për shemb në Turqi, për shkak sepse Turqia ka lejuar lejon hapjen e kufit, apo mund të shkosh në Ukrainë, pasi edhe Ukraina e lejon domën qarkullimin, po jo në vendet e tjera që kanë një kontroll të epidemisë. S'ka rëndësi nëse je i smur ose je i smur, vetëm në atë rast kur ke një rezidencë të një vendit bashkimit evropian. Por edhe njëherë kjo është këmbën alarmi që tregon që mos besimi është shumë i madh dhe i drejtë, për shkak sepse kur shëm gafat vazhdueshme apo edhe bidona që përdoren si serum, sigurisht që shumë qytetar mund të trëmben edhe është diçka që e shikojmë në vendet e botës së tretë, si për shembull Bangladeshi, ku shikojmë që edhe pse numri i infektuar është i lartë, edhe pse numri i infektuarve me simptoma është i lartë, shumë pak pacientë drejtohen drejt spitaleve për shkak të mosbesimit. Taulant, unë të falenderoj shumë, njerë të të pyes edhe se si e se ne folëm vetëm për çështjet mjekësore dhe për të gjithë çështjet e të përgjithshme, po nuk e di gjendja jote si është në këtë periudhë. Në fakt mirësisht, shumë mirë, kohën e kemi të mrekullueshme këtu në Zvicër, situata është ende në kontroll, sigurisht që shqetësimi i përgjithshëm është Shqipëria, dhe shpeshherë irritohem me situatën aty, për shkak të, sepse unë mendoj që ne jemi një shtet i vogël, 2.8 milion banor, do të thotë që kemi të gjitha mundësit për ta kontrolluar infeksionin, por njerëzit e marë në drejtim të situatës, nuk janë të turit, dhe çdo ditë bëjnë gabime të cilat janë trashanike dhe ndikojnë, do kemë ndikim të jashtëzakonshëm edhe për brezat e ardhshëm. Faleminderit shumë Taulant që ishe me ne në këtë mëngjes, të përshëndesim edhe urojmë që të jesh mirë. Koha e mirë është edhe këtu. Faleminderit, përshëndesim. Nice edhe një javë të mbarë. Faleminderit edhe për ty, një javë të mbarë.